Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Rezultatet flasin vetë këto janë produkte që bëjnë mrekulli me flokët tuaj. Kur shojmë se flokët nabije në tokë të gjithë, stresohemi. Ronja e 50 në 100 fijeve të flokët në ditë është normale, por mund të ketë një problem nëse shikoni që po humbis shumë, që të mos bini pre marketingu të shampove apo produkteve të tjera shumë të kushtueshme, të cilat premtojnë flok të bukur dhe të dëndur, ne do t'ju rekomandojmë diçka tjetër. Maska që do ju të regojmë tani është 100% naturale për t'i bëra ta më të plot, për të ndaluar rënje dhe për të përmirësuar shëndetin e flokove. Nëse aplikoni njëherë në javë këtë mask, mund të sigurojë gjithë përfitimet që sa po përmëndëm. Për bërësi që do t'ju duhen dhe që do të keni nevoj për këtë recet, janë një vezë me një banane me satare, një lukë gjele mjalt, një e dyta gotë bire. Mënyra e përgatitjes, në një blender vendosim të gjithë për bërësit dhe e sa të marim, Një mas konistente, miksoj mirë të gjithë për Masën e përftuar në mënyrë që për e maskës të thithen maksimalisht. Nga skalpi e aplikojmë në flok të pastër dhe jo në skalp të indyrshëm. Presim një dhe në dy orë duke vendosur një kapuç dushi gjatë kësaj kohë. Presim për një dhe në dy orë duke vendosur një kapuç Dushi gjatë kësaj kohë, pas këti procesi lani flokët me ujë, përbërsit e maskës bashkëpunojnë për të parandaluar këputjen dhe rënjën e tyre, duke fuqizuar rënjët e flokëve, por edhe stimulimin e flokëve të rinjë. Mjalti përmban vitamina dhe minerale që stimulojnë rritjen e flokëve dhe riparojnë flokët e dëmtuar. Bananja fuqizon në seksionet e dëmtuara të flokove, kurse bira rluan shumë mirë rolin e balsamit pas të stimulon në rritin e flokove. Falë për që përmban veza sigurisht është për bërzi më yllë në këtë mask, e cila përmban proteina të një cilësie shumë të lartë. Këtë proteina sigurojnë flok të shëndechëm dhe stimulojnë në rritjenë. Përdori një limoni në këtë mënyrë në flokët të uaj dhe do të mbetë një pa fjal nga rezultati. Stina e verës është periuda kur pamja juaj duhet të jetë në stikron me natyron. Ashtu si dili shkëlqen dhe ju duhet të ndryqoni. Mënyra më i mirë është të qelni në e flokëve. Femrat preferojnë gjyrat e hapura në verë dhe ato të mbyllurat zakonisht në periudën e dimrit. Nëse nuk i keni lyer ndonjëherë më parë flokët dhe keni frikë nga nuanca që do t'ju dalë, apo thjesht për momentin nuk e keni buxhetin që të lyeni flokët, këtu do t'u ndaj me ju sekretin e bojës natyrale. Është një zgjidhje e shpejtë e lehtë pa kosto dhe tërësisht natyrale që do t'ju jap shkëlqimin e munguar flokëve tuaj. Me këto maska nuk keni pse të keni frikë pas t'i flokët nuk do t'ju dëmtohen. Maska e parë, përbërstit janë tre gota të vogla të mbushura me vaj kokosi, një fil gjanë, qaj, kamomil, pesë lukë lëngë, limoni, pastër, dy lukë uthull mollë dhe dy lukë njaltë. Kombinojni të gjithë përbërstit dhe përzini dhe isa të formohet një masë homogene përdoreni këtë maskë para se të lani flokët tuaj dhe aplikojni atë vetëm në majat e flokëve, do me thënë jo në rënjë. Sigurohuni të apastroni të rësishtë vajnë në kokosit, nga flokët tuaj duke i shpërlar me ujtë të rrithshëm. Maska e dytë është një trajtë sprajti. Për të përgatitur, ju nevojitet një filxan lëng limoni dhe tre gota qaj kamomilë, përzini këto të dyja dhe spërkate një flokët, prisni dhe i sa të thajt, pas taj lani flokët. Për rezultate më të dukshme për sëritë një këto, dyja po tre herë në javë. Këto janë rezultate të magnitëse, nëse do të shtoni në shampon të uaj këta dy përbërës. Rënja e flokëve është një proces shumë normal që prejkë pëthuaj se gjdo njeri, Por nëse vini një rest po unë bisni, gjithmonë e më shumë flok duhet të kushton një rëndëstin e duhur. Si pas ekspertove të shëndetit, rënja e flokove është e lidhur me faktor të tilë si djeta drastike, shtadzania, përdorimit e pruari pjastrës dhe tharsës e flokove, lyërja e shpesh dhe ekspozimin dhe i produkteve stiluese që kanë përmbajt e kimike, qëregullimet e të, të ngrënit, përdorimi i medikamenteve të caktuara, stresi dhe qëregullimet hormonale. Si pasojnë dijeni më të plogështë, të lodhur dhe mund të shfaqsh një probleme me humorin. So do ju prezentojnë një trajtim natural i cili parandalon, ronjën e flokove dhe përshpejton rritin e flokove të rinjë. Së pari duhet të blini një shampo me pH neutral, ose thjesht përdor një një shampo për bebe. Zjedhja e lojt apo markës është në dorën tuaj. Për këtë trajtim ju duhen 10 pika vaj esenciali rozmarine, ose vaj limoni dhe 2 dhe në 3 pika, kapsul vitamin E. Vaj rozmarines është një vajrat bimor më të mirë që mund të përdorni, pasin zitë qarkullimin e gjakut në skalpin e kokost, që kanë dikonë në forcimin e flokove. Nëse nuk keni mundësin të gjeni vaj rozmarine, mund të azëvëndësoni me vaj limoni, i cili u shqetë për vetit e ti antiseptike dhe ju jep flokove butësi dhe shkëlqim. Pas të keni shtuar përkatsisht nga dy lukë me vaj rozmarine ose vaj limoni. Shtoni në shampo kapsulat me vitamin E dhe tundeni, Vitamina E është shkëllqyër pas t'i parandalon në rënjën e flokëve dhe i forcon ato. Kjo shampo duhet përdorur gjdo 2 dit, aplikoni mbi flokë të lagur dhe masajojni për 10 dirë në 15 minuta. Më pas shpëllani kokën më ujtëftot. Bronta disa ditëve do të vini rënë ndryshimet e para dhe do të mbeteni të kënachur si kur herë më parë. Aloe vera bën mrekulli për flokët tuaj. Shumica prej nesh e dim që gjeli pastor i aloe verës që del nga bima ka veti që të suese. Por çfarë bën aloe vera një përbërës ka është të gjithë për flokët. Aloe vera është një bime përfitimet të shumëta për trupin, lëkurën, flokët tanë. Ajo ka aftësin të mbaj lagështinë, veçanërisht në klimat më të thata kur ujë është i pakët. Kjo veti e mrekullueshme me bënalojnë kandidatën e përsosur për marjen dhe ruajtjen e lagështis në flokët tanë. Aloe vera përmban mira vitamina, aminoacide dhe minerale për flokët tanë, ndonë përbërja kryesore është tuj. Polisakaridit janë molekula me zingjirë të gjatë që përmbajnë grupe hidroksi, të cilat kryon një mjedis hidrofil. Aloe vera është veçanërisht e fuqishme përsa i përket hidratimit. Përveç të reqes dhe ruajtis të lagështis në flok, shumë njërës besojnë sa aloe ndimon edhe në rritin e shëndechme të flokve. Aloe është veçanërisht e fuqishme përsa i përket hidratimit. Ajo strehon një shtres të mukozës për të ndimuar në mbyllin e lagështirës. Si do qofë nëse aloe nuk e ndimon flokot të rriten, mund të jetë dobishme për ata që pësojnë humbje të flokove për shkak të mungesës së hekurit, sepse është e pasur me vitamin C e cila ndimon në thitje e hekurit është gjithashtu e pasur me vitamin E, vitamin C, dimon në mbrojtje kundër radikaleve të lira. Do të thosë integriteti dhe forca e flokove tuaj do të mirë mbahen më mirë është një qëtësues natural hidratues dhe jenzimave anti-inflamatore, të cilat largojnë zboknin dhe kruajtit në skalpin e kokës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!